Për të vazhduar me diskutimin e ndërprerë nga vizita e këndshme e fëmijëve, duke falënderuar dhe ndihmën që na dha kryetaria e kuvendit për të ndërprerë seancën, në mënyrë që fëmijët shijonin sallën e parlamentit dhe të mos ndiqnin një debat që është larg si një debat ku mund të përfshihen jo ata, po edhe fëmijë më të rritur, lidhur me një monstruozitet absolut, si raporti mbi trafikimin e palishëm të organeve njerëzore në Kosovë, i cili, që ke? Po të gjohë, bre. Në gjohë, se mëson në gjohë. Më zonjë, këtë po them, që pikërisht pse hynë fëmijët, unë e ndërpreva, sepse është një temë që s'është për fëmijët. Me gjitha të s'ka problem, ndoshta jeni akoma në gjumë dhe nuk e keni ndjekur fjalën time dhe nuk po më ndiqni. Jemi përpara faktit, se qysh prej vitit 2011, kur Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës me votën dhe të Partisë Demokratike në atë kohë, që ta theksojmë këtë se është e rëndësishme, dhe me votën kundra të Partisë Socialiste dhe të deputetit Shpëtimi Drizi, ka miratuar këtë raport monstruos, dhe sot fakti është që asnjë nga misionet dhe asnjë nga hetimet e organeve drejtësisë vendase apo ndërkombëtare nuk kanë gjetur asnjë fakt, asnjë provë që të vërtetoj asnjë nga akuzat apo pretendimet e ngritura nga zotëria në fjalë. Dhe këtu është momenti për ta thënë shumë qartë që kjo nisëm, të cilën ne do ta çojmë deri në Strasburg, nuk ka asnjë synim për të interferuar me procesin e drejtësisë që zhvillohet në Hagë. Proces i cili sot zhvillohet sepse në gusht të vitit 2015, pikërisht Hashim Thaçi në krye, si gjithmonë, bashkë me gjithë të tjerët, në anën e akuzuar aso kohë në parlament, miratuan krijimin e dhomave të specializuara për ndjekjen penale mbi ato pretendime. Dhe ato ishin objekt hetimi me kohë e me vakt dhe vazhduan të jenë objekt hetimi, por fatkeqësisht për Kosovën, fatkeqësisht për ushtrinë shërimtare të Kosovës, fatkeqësisht për Shqipërinë dhe për gjithë shqiptarët që kanë atë, që kanë fe, që kanë din dhe iman, dhe për turpin e këtyre që e votuan atë raport atje në Asamblenë e Përgjithshme të Këshillit të Evropës, Balta mbuloi dynjan, ndërkohë që asnjë provë nuk u gjet. As zyra e prokurorit specializuar që u krijua për të hetuar dhe ndjekur penalisht për ato krime të supozuara në raportin e Dik Martit, në asnjë prej hetimeve, dhe në asnjë prej aktakuzave që u ngritën ndaj udhëheqjes së UÇK-s, nuk përmend asnjë rast zero që lidhet me trafikun e organeve njerëzore. Dhe flasim
Jo për akuzat një raporti do si do, po për akuzat e raportit që i dha jetë dhomave sinjalizuara. Për ato u ngritën. Ne, dhe për hir të vërtetës, në këtë rast, se kanë çka kanë, në këtë rast e vërteta është që i është hapur rrugë nga qeveria shqiptare dhe përpara dhe më pas të gjitha lojeve të hetimeve, kontroleve, skrutinimeve, shpia verdh, zero, zero, asgjë, trafik organesh njerëzore në një shpi që ishte në fund botës, pa rrugë fare, ndërkohë që dihet shumë mirë se çfarë kushtesh duhet jenë për të kryer veprimtari mjekësore të këtij niveli. Zero. Shqipëria sot ka detyrën të veprojë. Pse sot dhe jo dje? Sepse sot kemi akt akuzën. Sot lexojmë e zeza mbi të bardhë se për çfarë akuzohet Hashim Thaçi dhe udhëheqësit e tjerë që janë atje të kyçur në një proces që nuk është çështja jonë, pavarësisht se unë nuk mund mos e them që është unikale në historinë e botës që një president në detyrë të merret peng pa akuzë, të mbyllet brenda pa akuzë, të rrinë një vit pa akuzë. Kjo është unikale. Këtë imagjinoni t'i marrin presidentin një vendi tjetër dhe t'ja mbyllin pa akuzë. Megjithatë, këtë unë s'mund mos ta them, por kjo nuk është çështja e rezolutës dhe nuk është çështja jonë. Çështja jonë është të vëmë në vend nderin e këtij kombi. E kombit shqiptar në Shqipëri, Kosovë, kudo ku janë shqiptarët, se nuk mundet kurrë ne ta pranojmë që ky komb i jep jetë. Një lëvizje çlirimtare që na qen nga një njësi terroriste kriminale që merret trafik organesh. Njësi terroriste UÇK-n e ka quajtur një i vdekur që është këtu dhe vjen vërdall dhe kujton se është i gjallë, së bashku me këtë parti këtu, dhe dëgjuat atë që ka qenë kryetar 8 vjet ai tjetri, se kështu është kjo, bën babat të ngjaj, asnjë fjalë për Dik Martin, asnjë fjalë për Hashim Thaçin, asnjë fjalë për UÇK-n, vetëm për Slobodanin dhe për mua. Ja, këta janë këta. Këta janë këta. As du në din, jo për Kosovë, e për Shqipëri. Po këta as du në din për as një gjë tjetër, përvecë për karrige që ngulen mund mishin e këti vëndi dhe që sjellin të mira materiale. As gjë tjetër. Dhe sot pyetja është pse kur ju dha mundësia për të ndihmuar drejtsinë që të vjen të vërtetë në Kosovë, në një proces gjyqësor që ishte konkret, një proces i quajtur Medicus, dhe ku kishte pretendime trafikimi, Dik Barti as nuk u paraqit fare, madje tha kam imunitet. Po unë nuk e kam fare me atë zotrinë, se as nuk e njof, as nuk dëshiroj ta njof, po unë e kam me faktin që ky proces e ka zanafillën në Kremlin. Ky është fakti. Dëgjoni se çfarë thon sot përsëri nga kanalet e propagandës Kremlinit për Donbasin. Dhe çfarë akuzash ngren sot për batalionet e rezistencës Ukrainës? Trafik organesh njerëzore. Dhe tu nuk po bëjmë një spekulim, një teori konspiracioni. Taulanti, në prezantim, e tha shumë qartë. Është një person me emër dhe me mbi emër. Antar i Këshillit Evropës, që e ka avancuar këtë tezë. Dhe pastaj ka dalë një zviceran, që i ka dhënë tezës një fytyrë neutraliteti. Dhe sot Shqipëria ka drejtën të flasë me zëtë lartë, sepse Shqipëria pavarësisht faktit që raporti nuk duhet a kështë votuar. Nuk duhet a kështë votuar. Asnjë shqiptar atje. Po,
ishin të dërguarit e të vdekurit që kujton se është gjallë, dhe votoi, Shqipëria nuk i pengoi për asnjë sekond të gjitha hetimet. Nuk pengoi për asnjë sekond asnjë lloj grupi specialisti hetusi të ardhur nga kudo qoftë për të krijuar kushtet që hajde shifeni. Se e futën dhe Shqipërinë në këtë proces. Dhe është dero. Tani Shqipëria ç'do bëj këtu? Do ritmehet me këta. Që edhe këtu duan të fusin prap kunja dhe tyre. Duan të fusin sherrin midis Shqipërisë dhe aleatëve. Në emër të patriotizmit të tyre absurd, që vetëm patriotizëm nuk është. Jo. Shqipëria do të merret me reputacionin e cënuar të popullit shqiptar të Shqipërisë dhe të Kosovës dhe të shqiptarëve kudo që janë, dhe do ta bëj këtë me dinjitet deri në fund me aq sa ka mundësi. Zëri i Shqipërisë do të dëgjohet në Strasburg për këtë çështje dhe Dick Marti sot nuk është më antar i asamblesë, ne se kemi fare me Dick Martin tashti, ne e kemi me reputacionin dhe dinjitetin e një asambleje të qytetit Evropës që është quar e ka votuar. Dakor, e kanë votuar se kanë menduar që duhet hetohet. Por ndërkohë, ky proces e timesh nuk ka sjell asnjë drejtësi mbi viktimat e presupozuara, por ka bërë viktima figurat kryesore të UÇK-s. Sepse i tillë ka qenë edhe qëllimi, fillestar i ati rusit, që nuk fliste në emrin e vetë. Dhe ka bërë viktim jo disa persona, ka bërë viktim botërore. Ushtrinë shqiptare të Kosovës, një nga momentet më të rëndësishme të krenarisë kombëtare të shqiptarëve. Një nga shëmbulltyrat e krenarisë. Për çfarë janë krenarë këta? Këta për çfarë janë krenarë? Çfarë krenari? Nga u buron krenaria këtyre? Apo që i kanë vënë Shqipërisë vulën e non gratës mund lulet ballit, mbasi e kanë qeverisur nuk e di sa vite. Për çfarë? Shkojnë e vin këtu. Çfarë krenarë? Ku e kanë krenarin? Kur flasin taktat, këta flasin për luftën se duan, ju duket sikur marrin pjesë në luftë, kur flasin për luftën, me fjalë. Krenarin këtyre neve të gjithëve, kur flasim për Kosovën, na e jep vetëm një gjë. Lufta. Që nga Ibrahim Rugova, tek Hashim Thaçi. Kurse këta e duan Hashim Thaçin të varur për këmbësh, për arsyet politikës tyre, dhe të perversitetit patriotik. Një gjë që nuk e bën asnjë kom, nuk e bën asnjë popull, nuk e bën asnjë forcë, organizatë, shoqëri, shoqat që për hir të hesabeve të brendshme të shkojë të kërkojë të thehen vëllezrit rrugët botës. Por e bën një gogol që vjen vërdall këtu bashkë me hijet që i shkojnë nga mbrapa. Dhe sigurisht që nëse raporti do të mbetej thjesht personal, do ishte një roman horror për një luftë, por ai s'është raport personal. Dick Marti s'është më. Është një emër s'ka rëndësi. Është raport i miratuar nga Këshilli i Evropës ku ne jemi anëtar. Dhe unë jam shumë krenar që mund të bëjmë kaq. Në krahasim me pafundësinë e gjës që ka bërë Hashim Thaçi dhe që kanë bërë udhëheqësit e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Kaq. Dhe që Shqipëria të flasi në emër të gjithë atyre që janë poshtruar, në emër të Ademi Asharit që këta e përmendin sa herë ju duhet të bëjnë propagandë këtu dhe thonë ne jemi kosovarët e vërtetë këtu në parlament. Ju jeni serb. Po Ademi Ashari nuk ka nevojë për lëvdatat e këtyre dhe as tonat. Ademi Ashari ka nevojë të mbrohet nga ky raport. Sepse është bërë pis gjaku i Ademi Ashari dhe i familjes ti. Duke i përfshirë dhe ata në një lëvizje që ka marrë me trafik organe shqenzore. Dhe deri tek heroi dhe dëshmori i fundit UÇK-s,
dhe deri të gjitha nënat dhe motrat që qajnë djemë të tyre të vrajnë luft, dhe deri pa tjetër të ka shimta që. Tani, që ju da votoni rezolutën, që nuk diskutohet, s'keni asë rrug tjetër, që ju nuk keni kuptuar asgjë nga gjitha do vite që keni qënë në pushtet, kjo nuk diskutohet. Që ju vazhdojnë të mos kuptoni asgjë dhe kjo nuk diskutohet. Por një gjë është e sigurët, që historia të delë përpara, delë përpara. Historia, pikërisht kur ti mendon që e ke lënë pas, e gjenë përpara. Si që gjenë sot përpara kjo parlament, bishtin e shtrëmbër, që vajti në Asamble, Partinë Demokratike, dhe me urdhër nga baca i math, hapi rrugë për gjithë të poshtrim. Jo se do da ndalonte, në base, por se nuk duhet përfshije. Si që bëm ne, Partia Socialiste e Shqipërisë. Dhe një gjë historia e ka thënë shumë qartë, dhe po e thot dhe sot këtu, edhe sot këtu, edhe nga këtë debat që u bë, edhe që jam i bindur të vazhdoj se këtu sa herë që flitet për Kosovën, zgjohen gjithë gogolat shqiptarë. Historia ka thënë që Partia Socialiste ka një bilanc absolut në raport me interesin kombëtar. Nga dita një. Absolut. Absolut. Ndërkohë që bilanci i asaj që quaj Partia Demokratike dhe që tani është një tuf varkash druri, një tuf varkash druri që vini këtu dhe i të njenë mëndja që përbalini me një anije, një tuf varkash me lopata jeni. Oqeanin e arruat disa, ta shti do arroni dhe Gjibraltarin, disa. Dhe shumë shpejt do arroni dhe Adriatikun. Më bani mund fjallët e mija, se mua më dalin fjallët. Dhe vazhdojnë i thuaj një shqiptarëve që ne nuk pyresim se digniteti dhe sovraniteti. Cilin dignitet dhe sovranitet mëroni ju? Ne e mërë cilin dignitet dhe sovranitet flisni ju, kur ju e keni fikën në gojë sa herë që ju duhet janë ngullë një Kosovës. Qarë digniteti keni ju? Sa herë ju duhet të angullin Kosovës dhe me fikën tuaj, me fikën tuaj, e keni përcjell presidentin në detyrë të Kosovës për në Hagë. Ju, historia tregon që ju e furnizua Slobodan Miloševićin. Nuk e furnizoi Partia Socialiste, ju. A ka hiku ajo? Ajo nuk ikën kur, sepse historia nuk ikën kur. Historia të delë për para. E pesi doli për para historia. Mblirën, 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 dhe delë dhe thot, je i pat dëshirushëm. Nën grata. Mbarojë historia jote. Ikë të shti. Sepse vjen historia për para, se mblirën gjërat, që i naftë Milos atje. Që u këtej dhe bëhe Hashim Thaçin dhe u qëkën terrorist marxist-leninist. Dhe ku shibën? Kur si bënë në emër të kujtë? Dil nga nga tjetër dhe bëjt qorabin qorab. Futu andeje dhe këthejë Shqipërinë në përën private dhe vjen historia për pare dhe thotë pritë mërë vla se ti e i fort shumë o bajaktar, po historia është më e fort se ty. Dhe ja si vjen. Vim të Dik Marti, vim të raporti i trafikut për qenëve njërzore dhe del historia për para. Si nisi kjo punë? Na e paskar nisur nga Kremlini. Po si vazhdoj kjo punë? Na e paskar votuar këta. Këta. Si ecën kjo punë? Ja si ecën sot prapë. As një fjalë për Dik Martin. As një fjalë për trafikun e qenëve njerëzore. As një fjalë për Hashim Thaçin.
Kenar për luftën, si kenar? Qa kenar e keni ju për luftën, që ose juve nuk keni kurajo? Të respektoni komandantin e UÇK-së. Qa jeni ju? Ju atje, po në rrethin e nën të ferrit e Zashmithaçi, ju gjithë, bashkëpunëtorët gjithë do t'i ngrihen këmbë sa herë për mundet e emri. Qa jeni ju? Qa kenar ju? Qa jeni kenar ju? Për bacën a dëmë. Bacën a dëmë, hajde mbrojeni këtu duke i dalë për Zotë Shqipërisë dhe Shqiptarëve dhe duke shkuan në Shqinë Evropës duke i thënë Shqiptarët nuk bëjnë lëvizje shqiptare për të bërë trafik organesh. Po ju, ju jeni gati të shkoni në Shqinë Evropës të thoni Shqiptarët janë mafje. Shqipëria është mafje. Dhe vetëm ju do na shpëtoni. Mirë po, ndërkohë që ju përpijeni të shpëtoni, që ndodhë? Non grata! Të pat dëshirushëm, dhe të pat dëshirushëm për kë? Për kë? Për Slobodanin? Jo, Slobodani i keni dhënë naftë ju. Slobodani edhe sot rrotullohet në varë nga knajsia, që ju ka akoma juve këtu, në formë gogoli. Ama ju ka. Për çfarë? Për çfarë tjetër? Kujt? Nga kush? Nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe së shpejti, dhe së shpejti vjen gjëja, o, pafrot, vjen të gadishulli i madh britanik. Dhe pastaj tak do vi këtu. Ju që do bëni ju? Ju do rini këtu do luftoni për sovranitetin. Për sovranitetin e kujt? Për ta përdorur flamurin e Shqipërisë si leck, si gjeve figu. Që të mbuloni mëkatet dhe të mbuloni organin kryesor të mëkatit që e keni në trupin tuaj. Ja, kjo është historia. Dhe që mos vazhdojmë me këtë çështjen e organeve, faleminderit shumë. 29 minuta janë shpenzuar nga grupi.